Dashur bashkëtetar, mirëmbrëma. Dua të përshëndes vendimin e Këshillit të Evropës për të tërhequr nga monitorimi i farsës së 30 qershorit. Arsyet janë ato që kemi thënë. Nuk ka konkurrencë pa pjesëmarrjen e opozitës, janë zgjedhje pa asnjë kuptim politik. Është një vendim i pastër politik, një distancim i prerë nga zgjedhjet fallco, një partiake nga organizata kryesore e të drejtave të njeriut në Europë, nga organizata kryesore që mbron të drejtën e zgjedhjeve të lira dhe pavarësisë së pushtetit vendor. Këshilli i Europës ka qenë monitorues i zgjedhjeve lokale të vitit 2015, së bashku me OSBE Odirin. Ditën e zgjedhjeve, misionet e monitorimit votimit kanë qenë misionet përbashkëta mes OSBE Odirit dhe Këshillit të Europës. Këtë vit, Këshilli i Europës u tërhoq për herë të parë në historinë e tij nga monitorimi i zgjedhjeve lokale në një vend anëtar të tij. Sikurse e thekson vet njoftimi i Këshillit të Europës, farsa që po përgatit Edi Rama nuk ka ndodhur në vendet anëtare të Këshillit të Europës që nga rënja e komunizmit. Tashmë po bëhen të qarta për gjithë për masat e skandalit kushtetues, ligjor dhe politik të 30 qershorit. Qëndrimi i opozitës mbetet i prerë. Këto nuk janë zgjedhje, ato nuk ekzistojnë as ligjërisht, as praktikisht. Këtë qëndrim ju a kanë bërë qartë ditët e fundit të gjithë përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar, e në veçantë partnerëve që po përpiqen të ndihmojnë në zgjidhjen e krizës së rëndë politike. Ju kam shprehur të vërtetën se votimi farsë, antikushtetues, antiligjor dhe i kriminalizuar do ta thellojë krizën dhe do ta fusë Shqipërinë në një fazë me kosto të lartë për vendin dhe qytetarët. Të dashur bashkëqytetarë, Shqipëria është i vetmi vend në Europë ku nuk zhvillohen zgjedhjet lira, ku vidhen zgjedhjet, ku nuk numrohen votat. Është i vetmi vend në botën normale ku zgjedhjet vidhen me kriminel, haptazi, dhe askush nuk ndëshkohet. Ne kemi bërë të qartë se pa ndëshkuar kriminelët që vodhen zgjedhjet dhe pa larguar Edi Ramën, në Shqipëri nuk do të ketë zgjedhje të lira. Edi Rama ka vendosur të vazhdoj aventurën e 30 qershorit. Të dielën në Shqipëri nuk ka zgjedhje. Ka një farsë. Ne do të bëjmë gjithçka që kjo aventurë të ndalet, që kjo farsë të mos ekzekutohet. Regjimi Edi Ramës po ju bën presion të gjithë punojësve të administratës publike që dalin votime me çdo kusht dhe me çdo antar të familjes, njësoj si në përgjimet që dëgjojmë mbar bota të publikuara nga gazeta gjermane Bild. Ky është një dhunim flagrant i lirisë, është një dhunim kriminal i vullnetit të lirë, një dhunim dhe poshtrim i dignitetit të njerëzve. Drejtorët, ministrat, shefat, kudo në administrat, tani kanë marrë vetë rolin e të fortëve dhe të kriminelve, duke kërcënuar dhe detyruar nëna dhe babalar për bukën e gojës që të marrin pjesë në këtë farsë kriminale. Edhe pse i vetëm në votime, edhe pse i ka vetë të gjithë komisionerët, të gjithë vëzhgusit, numërusit dhe antarët e KQZ-s, edhe pse mund të shënoj çfarë të doj si numër pjesëmarrje dhe si rezultat votimi, Edi Rama nuk heq dorë nga dhuna dhe nga krimi. Tashmë ai po përdor direkt funksionarët shtetëror për të kërcënuar dhe shantazhuar qytetarët dhe për të shpërndar parat e pistat të krimit për të bler vota. Ministria e Mbrojtjes ka qenë sot në Peshkopi me makina ushtrie me targa falco private për të shpërndar para për të dalë në zgjedhje. Edhe ministria po bën atë që bëri bashkëshorti i saj i kapur në përgjimet e publikuara nga Bild,
bashkëshorti që i shpëtoi dekriminalizimit duke mos kandiduar më. I gjithë procesin peshkopi po drejtohet prap nga Robert Aga, shefi policisë i kapur në bashkëpunim me krimin e organizuar. Robert Aga do të ishte në burg për trafik droge dhe për bashkëpunim me krimin, për vjedhjen e zgjedhjeve dhe do të shkojë shpejt. Gjithë kriminalët e përgjimeve të Bildit po bëjnë prap të njëjtën gjë, duke kërcënuar dhe blerë vota. Tashmë është e qartë ajo që kemi paralajmëruar. Skenari i vërtet i Edi Ramës nuk është të bëj zgjedhje me 30 qershor, por ta përdor 30 qershorin për përplasje civile. Dhuna është shpëtimi i tij për të mos dalë para drejtësisë për bashkëpunimin me krimin dhe për grabitjen kolosale të Shqipërisë. Ndaj, ai ka një skenar kriminal që 30 qershorit kthehet në përplasje civile dhe në një ditë të dhunshme. Në të gjitha qytetet kryesore të vendit, Edi Rama ka rekrutuar dhe po përdor kriminal dhe të fort për detyruar qytetarët të dalin në votime. Figurat e krimit do të përdoren si ushtri private mercenare me 30 qershor për të detyruar njerëzit që të votojnë nën presion. Ata do të përdoren për të krijuar përplasje mes qytetarëve. Ata do të përdoren për të bërë dhunë kundër qytetarëve. Ky është një skenar i rrezikshëm që do të dështojë. Ne do t'i bëjmë qëndres dhunës së Edi Ramës. Ne do të bëjmë çdo përpjekje që kemi në dorë. Edi Rama po dhunon lirinë dhe drejtat themelore të qytetarëve. Edi Rama po përdor sërish krimin kundër njerëzve dhe njerëzit kanë të drejtë të mbrohen. 30 qershori do të jetë fillimi i fundit të Edi Ramës. Abuzimi, dhuna dhe krimi ndëshkohen gjithmonë. Dita e ndëshkimit vonon, por nuk mungon. Dita e ndëshkimit për Edi Ramën është shumë pranë. Po kaq pranë. Është dita e çlirimit të Shqipërisë nga regjimi i tij autokratiko-kriminal. Shqipëria do të fitojë mbi këtë të keqe. Qytetarët e bashkuar për të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre në një Shqipëri si gjithë Europa do të triumfojnë. Zoti ju bekoft ju dhe Zoti e bekoft Shqipërinë. Ju faleminderit.